Me të kaluarën ka pasur disa probleme në plasimit të produkteve të Kosovës në Shqipëri. Në fundi ishte një mbledhje përbashkët të dy qeverive. Ka pas vend për diskutim kjo që në mos kemi më probleme të plasimit të produkteve tona në Shqipëri. Sepse e përbëjnë një pjesë të eksportit në Shqipëri, me gjithat është e vogël edhe përshkak nështë atë disa probleme byrokratike shtetërorë nëse më imi qujtë është. Këtëherë nuk e diskutu shumë për bujqësin në mledhe, sepse gjithë diskutusit duke fillu nga dy kryeministrat, patën vetëm fjallë të mira dhe miradije për bujqësin, që më vjen mirë dhe besoj edhe homologët tim, zotit Panariti, vje mirë po ashtu, sepse me duartet, veçanresht për Shqiprin, Kosova është tregë i rëndësishëm, është tregu i dytë, për herë të parë, Kosova është bërë tregu i dytë eksportu si Shqipërisë. Dhe kjo nuk ka ndodhë rasisht, dhe është pikrisht bujqësia ajo që e ka ndiku këtë më shumëti. Volumi jo në tregtar, vitin nga lurë ka qenë për herë të parë mbi 200 milion euro, po është largë potencialit që e ka. Kosova, nonën tjetër, e ka rritur për shumë pak eksportin në drejtim të Shqipërisë. Ne kemi pasur diskutime, takime edhe komunikim të vazhdueshëm si dy qeveri, por edhe si dy ministri. Kemi arritur që të i kalojmë problemet e skaluarës masën më të madhe, edhe keq kuptime ndo njëherë. Është dashur ndoshta që hiç mos mirëmi me këto punë që mos ekzistojnë si terma, si tema realisht, por që fatkeqësisht kanë ekzistuar dhe ne kemi qenë të obliguar që t'i trajtojmë. Kemi arritur ta zëm vitin e kaluar që kemi mirë kuptim të shpejt që të hiqet ta zëm tek rrushi. Kishim problem për eksportim të rrushit. Dhe unë kërkova që të hiqet çmimi referent për rrushin sepse ishte shumë më i lartë se sa çmimi real i tregut. Kjo ndodhi. Pastaj nuk mund të shisnim vezë në Shqipëri sepse se kishin ende se kishin nënshkru certifikatën e importit të vezëve. Edhe kjo rregullu. Kishim probleme me plasimin e miellit sepse atje lëboj për një rregullore përjashtuese realisht që është jashtë standardeve të Bashkimit Evropian, është shumë më strikte se sot çdo vend i BE-s, por që efekti është drejt për drejtë te Kosova, ndërsa në prodhimin kryesor që lën Kosova e importon dhe eksporton dhe ishte pikërisht mielli. Masën më të madhe kemi arritur që ti të kalojmë këto probleme, por edhe nëse shfaqen ne kemi atë lehtësim që nuk kemi formalitete burokratike, por kemi një komunikim drejt për drejt edhe në nivelin e ministrive, por edhe në nivele të tjera. Tani, a ka hapsin për të bërë më shumë? Po, ka hapsin që produktet e Kosovës të shiten më shumë në Shqipëri. Me siguri edhe të Shqipëris Kosovë, për vitin kaluar, produktet agro-ushqimore dhe bujqësore në përgjithësi kanë pasur një rritje nga Shqipëria në Kosovë për 50%.